Edhepse një prej vendeve skeptike, Holanda ka dhënë dritën jeshile për integrimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në BE. Tashmë çështja, sipas ambasadorit holandez në vendin ton, Reinoud Vos, mbetet politike për shkak të konfliktit me Sofjes dhe Shkupit. Ne e dim se si funksionon ecuria drejt bashkimit europian dhe çdo vend ka rrugën e tij. Në këtë rast, diskutimi mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut është një diskutim politik. Dhe më lejoni të jemi qartë që shteti i Hollandës i qëndron faktit që negociatat si me Shqipërinë, ashtu edhe me Maqedoninë e Veriut të fillojnë sa më shpejt të jetë e mundur. Ambasadori foli edhe për reformën në drejtësi ku shprehu vlerësime për punën e SPAK. Shqipëria ka bërë progres në këtë kuptim, duke vendosur strukturë të posaçme siç është SPAK-u, që ka bërë progres me këto çështje. Ndërkohë nismën për legalizimin e kanabisit ai e sheh si një hap të nxituar që mund të sjellë rreziqe. Është një hap që mund të sjellë rreziqet e veta. Për këtë arsye, ne si Bashkim Evropian jemi në kontakt me qeverinë shqiptare që kjo gjë të realizohet më së miri. Deklaratat ambasadori holandez i bëri nga Shkodra ku mori pjesë në një aktivitet të zhvilluar në gjykatën e apelit.